E arova fare e mozën e lano. Nuk dua t'ja dim më për te. Po si, la vajte dhe nëjnë psikolog? Jore, policia, se ç'lëshoj një urdhën mbrojtje. Gjera. Për këtej, Miriam! Po ku doni të shkoni? Për këtej! Bari Ilano që ta marrësh veshti ka dy gjëra të këqija. Qa gjërash? Po e para është që aron gjithmonë. Po tjetra? Qa tjetre? E dyta? Qa e dytëre? Po bari pra! Qa bari, do nëjmë barti? Da pim. Ore Kiqo, për vitri qa do bësh? Do mblidhemi familjarisht e vila në fshat. Me o gjak, me ushqim, me pije, me gjera. Po ti? Po unë do vinë nga ty, ola. Do gënaqemi shumë. Ore, pse e ka që mërzitur? Po më kanë qarë trapin ata që më pyesin qa do bësh për vitëri. Pse re qa do bësh për vitëri? Po që mu qarë trapi. Zemra, për vitin e ri duhet më blesh një laptop të ri. Po, ai tjetri që ke, moj zemra. O, ai më ka premtuar do më blej iPhone X. O, shefi, po ndo një dhurat këshu për vitëri për si vjet. Po, së është nevoja tani, ne jemi tanë. Qa të duash më merë? Po nxjerr qenin që të dhjesi. Të kam thënë 100 herë, thuaj do nxjerr qenin xhiro. Mirë, po nxjerr qenin xhiro. Që të dhjesi. Zhvishu më një herë. O, pas ke orek zemra. Ore, zhvishu se do vëm lavatriçën, them çau orek si thua. E di ti kush bën për ty, moj? Nipsja ime ka punën e ti, qunë serios, djali mirë dhe i matur. Dale qik tani, kur thua i matur, sa e ka për shëmbull? Moj, nuk ishte kjo ajo që i dërgon dhe mesajë e burit tënd? Po, kjo ishte. Po që gjeti? Po ku i di unë, nuk isha këtu. E baci je jegër në shtratë ti. Ua, në shtratë mi, po jam bish fare të shqiej fare. Qëfar je duke menduar, zemra? Kur do ikësh që të vjes? Miru pafshim. Mua vetëm seksi më qetson. Po unë të një 10 vjetë tyre, la, ti gjithmon i shqetsuar keqe. E, po ndaj them, duhet të bëjnë njerë sekës, ta lagim njerë. Do iki të blej cigare. Odise, po bën shumë ftohtë, mo, vish në një shalë, mo mirë. Ska që se e kam një në valiqe. E? Jam me nerva, më lërë të qetsohem. Okej, po iki. A, do ikësh, a? Mirë, ik. Ik, s'ka gjë, ik. Ik. Ik ndot. Keni eksperiencë në shërbimin e klientit? A, se kam i den fare qashla. Shumë mirë, mirë se erdhët në oshe. Mirë se u gjëta. Punë mbarë. Mbarë, paqë. Kapa burin mbrëm në orën 3 të natës me celular në dorë të kuzhina. Ua, po fliste me ndonjë? Jo, moj po kërkon të baklavan me drit. O, zemër, sa ko kemi pa bërë seks? Kush më, unë apo ti? Para se të filloni punë këtu të ne, duhet të bëni testin e drograve. Jeni d'akord? Pore, jam i gatshëm të provoj qa do lloj droge e që kini këtu. E do ju njoftojmë. Me thoj të marrë një tubo me vete.